fillore, qështu. A mujna me ime popa? Po, lirisht, po. Lirisht, ina, e shumë i bëllëm. Asë që e dinë që hullaj mru dhe kësh. Kolica është e tia, po? Po, kolica tina, që është në qëtë kolica qas, është një loj me qëtë kolic, e nëzirë i banjes me ta, vetëm kolic të ashtë unë e vetë që matë e tre muj vetë së në qas. Jo, a? Vëlla, jo. E kum pravu një zdisa, e kum qitë, po edhe një tri herë e kum mërzu. Po, a? Po, vallohi, po ka më... Kash po të dimon di kush me qitë kolica? Vallohi, që është kush po mundët, kush po mundët, një grua kojshive që tu është bile me Shqipnijës, aja, o t'i ordhë më më një mu, që është, hajë, njështë e veli. Njështë e gjëtë? Që, që të burë jam. Po nërë, po të... A jemi e si? Që është? A po vunësh? A e lulla, si ja? Ky, si peshe? Zotit një muft. Qështu? 75 vjet, ha? Po. Ja më në, sa ku mujt. Zotit një muft, Luka. Amin. Amin, amin. Qe me do? Badrani pas kjo. Por që mësë në talin të qikat ku notit janë bëja aty, kur të po vinë edhe aty, po më një mujnë që shtu. Ka një jova, 3 deta, 4 deta që shtu. A vetë mos po mënësh me qungë gëllitë? Ja vëlloj ju, ja vëlloj ju. Që i kam fëtët pi fillimit në telefon, që me thonë kiamete, kiamete gazep. Që shtu? Po di që kam mja njësë ma shkort e këpët edhe vetin edhe krejt që shtëj një farfjolle. Mërti të kje furt, bravo qurt, që po mënësh. Po të thamë, une për veti që kërë konë për virusin në spital. A dhe për virusin të konë? Po, që virusin e boni edhe ma zi se për zemrës, virusin të anima. Që shtë. Edhe, spesho të ashti vetin. Që onë që jam aperu këto. E aperu me të? Ta, pëdëm. Pej bubrajve. Ta. Po kështu shteti më ndonë në ndime, për shemën me nonë spitale, se në s'ke posë qefti, s'ke donështa? Spital, spital, kështë qështë në alë, atër, dhe shënë so, kështë pje pleshme, se onë e losë që apër me nejtën për virusit. O ke kry këto, s'ki ti, na këto, se kemi shpit pleshme. Spitalim ka thonë. Po, ba në kërkesën, shko me nëjë shpit plezhve dhe o këli, po unë si këmë rakë se punë. Si ka kushtët kjo, si pas ka për me nëjë shpivre? Po, qështu, për spital, sështë. A ke po me për kërkesën që me nëjë në ambullon, të kjo biljeti me posë madh litë? Në ambullon me nëjë në nësa pa? Po, dhe me nëjë dollë të atabillë ose diqka? Ja, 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 shko më bë kërkesa, se më ka thonë kërkush ashtë që mundësh me bë. Ju, a? Ja, la, ju. A këtë kërarët kushtë të ka pru? Këtë krevet, një kojshi që këtu bu, ka marrë përbo vetin. E ajë se zgoti shumë ditë. Për të me thonë se e patë smuhin e ki, që kjo shëpithojnë? Kancerin. Kancerin. E dhe, thasha Allah hile qatë krevet a ma bëni, nga danë sa në këna marrën. Thash, asonin, thash në kohë që se nxehin, nxehin krejt. Thash qatë krevet, gjithë që shathuj ati personit për filonin, jam tjeta lypën, Ajë tani ka bërë bisedik edhe më ka prunë, vëlla më kanë prunë edhe më kanë shti mrena, që sa një njëri, ma shumë se një njëri, ati më dhëmë bimë. E vëlla zëti, për qëka e të planë kanë atë, kanë thonë mjekë që kona i smungë dhe? Smungë i kështu bre, është me shqicere, është me zemre, me moshnitë dhe zemre, kure sulmonën, ja hupën fuqien. Tani një një matë matë e gjysë që ashtu e patë kërkesë, për të më thonë me një farë shtogër, për dura shmajtë, si për ne kemi e mojë shtogër, me shmajtë së në majke e shtogër. Edhe u bo tani kë janë gjithi edhe virusi, edhe mu e më kanë thonë një kipo në zdi që këmë posë. E me hongër, apo halë për sasa? Me hongër, qëtu me hatër, pak me zartë, nuk pëllon keshë, mirë, mirë apetë, elhamdrilla. Se shko kë shiqire, shko kë kukrav.
Këtë gjithë ditën me tërri, se leve të tërri. Që ato gjithë ditën veç i kam e shku me...